Policia financiare ka ngritur tre kallëzime penale kundër drejtorit të RTVM-s Marian Cvetkovski pasi dyshohet se ka keqpërdorur pozitën duke marrë kredi nga banka komerciale, të cilin e ka kushtëzuar me gjithçka që ka RTVM-ja si hipotekë. Ka vënë në hipotekë vlerë më të lartë se kredia. Kredinë e ka marrë pa lejen e parlamentit. E dyshuara e dytë që është notere e ka keqpërdorur pozitën duke i notarizuar marrëveshjet për kredi, pa kërkuar leje nga pronari dhe themeluesi, që është parlamenti. Për mbi 30 milion denar kredi është lënë në hipotekë pronë në vlerë prej 154.452.822 denar. Daniela Velovska nga Policia Financiare njoftoi edhe për rastin e dytë në të cilin kryetari i bordit ekzekutiv të firmës Tedo Ad Shkup, e cila ka lidhur marrëveshje për hua, ndërsa më pas ka nisur procedurë falimentimi duke bllokuar llogarinë dhe mbyllur gjithë veprimtarinë pa leje të anëtarit të bordit. Drejtoria për Polici Financiare kundër personit me iniciale MC, person zyrtar, drejtori i RTVM-s, ngre padi penale për shkak se gjatë vitit 2015 ka keqpërdorur detyrën e tij zyrtare. I dyshuari ka nënshkruar marrëveshje për kredi 140 milion denar, me çrast e ka lënë ka parë pronën e RTVM-s, deklaroi Daniela Veloska nga Policia Financiare.